Kjo përballje në gjykatën kushtetuese me një zhvillim të momenteve të fundit është ndarë nga jeta vetëm disa çaste më parë ish kryeministri i Shqipërisë Fatos Nano pas një betejë të gjatë me sëmundjen dhe pas një qëndrimi të gjatë në spital ai ka humbur betejën me sëmundjen. Zoti Nano mbahet mend për qeverisjen e tij të gjatë, plot 3 herë kryeministri i Shqipërisë, një herë në një nga periudat më kyçe të tranzicionit të Shqipërisë në vitin 1991, ku qeveria e parë socialiste, pas rënies komunizmit, ai ishte kryeministër, më pas ai u rikthye në pushtet në vitet 1997-98 si kryeministër me njëherë pas kolapsit piramidave dhe më pas drejtoi vendin në periudhën 2002-2005. Pas humbjes zgjedhjeve ai dha dorëheqjen dhe u largua edhe nga posti i kryetarit të Partisë Socialiste, ndërsa më pas vijoi që të mbajë një profil më të ulët në publik, ndonse disa herë u përpoq që të rikthehej në skenën politike, jo si kryeministër, por si president i vendit. Ai ka pasur probleme të vazhdueshme me shëndetin, sidomos me sistemin kardiovaskular. Problemet e fundit ishin të pa riparueshme. Kjo bëri që shëndeti i tij të përkeqësohej dhe sot marrim lajmin për ndarjen e tij nga jeta në moshën 73 vjeçare. Kujtojmë se ndjeri Fatos Nano ishte një politikan karriere pas qeverisjes së parë të Partisë Socialiste në vitin 1991, pra në postin e kryeministrit. Ai u arrestua, u dënua me burg për shkak të akuzave të bëra ndaj tij për abuzim me fondet dhe u lirua nga burgu më pas në vitin 1997. Atëherë kur mori sërish drejtimin e qeverisë së vendit. Në 1 shtator 2005, Nano dha dorëheqjen nga posti kryetarit Partisë Socialiste, po atë vit ai humbi edhe zgjedhjet parlamentare, ndërkaq ai vijoi jetën e tij politike në prapaskenë me një përpjekje për të rikthyer në postin e presidentit, por nuk mundi. Ai humbi sot betejën me jetën në moshën 73 vjeçare. Më vonë gjatë këtij edicioni do të sjellim edhe një jetëshkrim të ndjerit Fatos Nano.